Shkodra ka mirë pritur kampionatin e 23 kombëtar të karates që është zhvilluar në Pallatin e Sportit Qazim Dervishi. Antari i Federatës Shqiptare të Karates Pari Dule thotë se marrin pjesë rreth 100 sportist, meshkuj dhe femra. Kampionati 23 kombëtar për grup moshat kadet, junior dhe senior. Pjesëmarrësit janë rreth 100 në të gjitha kategoritë, meshkuj femra. Por për dispozita më e madhe do të jetë sigurisht tek seniorët dhe juniorët pasi shumë shpejt ato kanë dhe kampionatin balkanik që vin pas saj. Është kënaqësi për mua që aktivitetin e zhvilluam në qytetin e traditës. Dule tha se kampionati i karates ka cilësi. Kampionati kombëtar, me sa shive dhe nga performanca, ka goxha cilësi. Janë pothuaj të gjithë sportistët e ekipit kombëtar të cilët në grup moshat e tyre do të ndeshen sot, po nesër jemi në aktivitetin ndërkombëtar të Ulqinit. Pra nga kjo garë në një garë tjetër dhe garuset mbanë tonusin e dur për të zhvilluar aktivitetin. Antari i Federatës ka dhe një falenderim. Desha të falenderoj antarin e Federatës Shqiptare të Karate zotin Arbis Vjerda, i cili ka mundësuar të gjithë organizimin për sa i përket të anës teknike dhe infrastrukturës, të salës dhe të mikpritjes. Ai është një nga sportistët që ka kontributin e tij mjaft madh në zhvillimin e sportit karates ndër vite. Kampion i shumë fisht në Federatën Shqiptare të Karates në kategorinë minus 78 kg. Sot do të jetë pjesëmarrës dhe mendon që ta mbylli karrierën e tij pikërisht në këtë aktivitet dhe në qytetin e tij të lindjes. Vllaznia ka një skuadër të mirë përgatitur dhe synon edhe fitimin e medaljeve në sportin e karates, sport që po një zhvillim pozitiv, edhe pse kërkohet një mbështetje më e madhe.